sherret, plagosjet dhe vrasjet po e kërcënojnë tempullin e dijes, po tentojnë ta shndrojnë atë në vendin e armëve dhe krimeve. Prindrit nuk janë më të sigurt për fëmijët e tyre në institucionin arsimor. Në disa shkolla nuk ka fare roje, ndërsa në të tjera ata paguhen nga vetë prindrit, të pajisur me dije apo armë. Kjo është pyetja që ngrihet këtë të hënë në emisionin Njerëz në Fokus në News 24, ku diskutimi merr një shtrirje të gjerë. Të ftuar në studio, përfaqësues të Ministrisë së Arsimit dhe të Ministrisë së Brendshme, psikolog dhe drejtues shkollash, na ndiqni të hënën në Njerëz në Fokus, një emision nga Ola Bruko.